Bye, Gordana. I hope you win this. Ο Ντιτούσκα. Ντιτέα. Ντιτέα. Με στοιάζει, it's a problem. It's your life. Yeah. I know. It's your life too. Πτού. Το μοντιμόσιγ με εκτεθέσει στην πάλι το τζίτα τλούδε. Για να πάει και να φέρμα. Αγκάιν, θα σου με το και όσο πάντα και όσο παντό και όμως την πίνε μου βράβε τροντέρτης. Κάτσε. Θα οκ. Νου κάμε σεκόντα, κάτσε, κάμε γρόση μου αφέταση. Με μπάσει κάτω τέρα, το λούτε μου. Μπάει. Το βίσο πού θα πάμε. Όμως άσε το βίτρο ότι είναι τάλια. Πιζό, που είναι αφού τκόπασε. Ο σκαλόν σε ένα περσονάλι το γιώτανε. Σε ένα περσονάλι φάρε στις δύο επαντρί. Σμούντο ουρδρόι ρομπέρτη σε σαν. Παλιέρα το μέρα κομπέρτη. Το μάθω το μέρα κομπέρτη. Παλιέρα κομπέρτη. Καμ φόλ, καμ... Πόσα και φόλ, μπορεί να φωτήκτε ζώνα με ένα, μπορεί να μας λέει γέστε, μπορεί να μας λέει γέστε, μπορεί να μας λέει γέστε, μπορεί να μας λέει Foli me erë. Po të më beson se kam dhe unë gjysë morë që po flasë dhe po më tërgojnë në vëndin. Po këshu kam folë dhe, në më shumë, i duhet më shumë në vëndin se unë. Po më më rëma si s'kam folë. Unë i tha që kështë të shumë dhe rëgaj, kështë një urdhë, po qa Roberti, të vendose se i do bjuta Roberti. Të shumë tja dëmi bëshe e finë Roberti. Ti bëhet, marë vëta në bajnë. Po si ti bëshe, po Albano, po ka ngell vetëm 10 ditë o zemra. O Albano. 10 minutat që ngell njësoj dhe stileshe. Albano. Hama, kështë. Po si bëshe e finë, o Albano. Kujt? A i shta dënë? Po që po letë dojmë në plasit bytha, që ati bërë? Se në nga fukot të tekta, jo, Albano. Nuk kam barasika të bëgjishtë për të penu. Po më më letë pëndojnë që ka letë? Për të penu. A e të shosë si të hikë, s'ke shansë me hikë. Po që s'ke shansë me hikë. Ma të eko do basë si të hikë. E kam zonë beqë në derisë. Po e kam provu dhe veqë të lojnë djenja, bora dhe kam qënë i bindur që duhet dalë. Po ku kam dalë jam beso që jam penu. Po beso që jam më i bindur, më beso. Po beso që kemë u penu. Po s'ka problem, le të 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 Po mërë të frima më bëse, si u sjarë dhe gjithë i ka kambaruar si më betë. Kam baruar si më bërë. Alban, ke arë direktu më Alban. Për shpira jetë u prava fukat. Shka jo. I thash më të më nëmi? Po, po. I thash më të vëni për balë një zjedhje që s'kam qa bëj përveç dhe rrugës atje, në vumë. Qa do bëjmë të shqe? Po nuk ka tash i gafësh, dësh nuk thet më mbrapa tash kur vjen këtu. Po Alban, përderisa nuk ke dal kthehet mbrapa. Dëgjoj vaj, nuk ke. Po s'kam çfarë mendoj. Ka rënë shumë të thella komunizmi këtu. Kamu në pulse e në të dobi. Albano, ti janë një njëri, prit që i sekundë. Gjo pak, gjo borë, gjo borë, gjo borë si. A ke seriosisht? Nga lupa. Si jam tre vjeqë, mos burë se lena. Nga lupa, Albano, prit që i sekundë. Albano, prit që i sekundë. Jo, e di që... Mërzit njëzët që kanë votuat. E di që kam për të pendu, po e kam marrë për si për si rishtë. Po vla, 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 po vla,
zina. Pecë se si e do dalë. Pecë ku do majna, hetë. Si e do dalë, pecë. Po do ti marri produksionin më regjisorin prapë. Pecë ku do majna, do zina më burë. O vla, do ti marri produksionin më regjisorin prapë. Ti s'ke shansë me dalë, zotë, hetë. Si s'pas ka... Po që shkri ma bedë. Po jo se si e do dalë, do zina shtu. O do shkrina shtu për toku, unë s'la me dalë, du hetë. Po vla, po që... O e nuk la me dalë, po hetë. Ore s'ke për dalë, më burë. S'ke për dalë. Më dëgjoj se konë dalë. Më dëgjoj se konë. O e nuk e për dalë, më burë. Kam burnin ti me dhe unë kam... O e ke burnin... O va, ti më suvar nga fjallët ati, më burë. Ti më suvar nga fjallët ati, më burë. Nuk varë nga fjallët ati, farë. Para A shuaj di unë, do e kuptosh se do ftojnë studio dhe shpjegoj gjithë. Nuk ti e qa sharon për hecë, o Alban. Gjolla, zë vjetë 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 vjetë. O, vla, nuk rria zë vjetë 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 vjetë. Shua kam qenë dhunë si ti më burë. Po të kuptoj më zemra, nuk rri do të zjetë minuta. E ta kuptoj qa ndjenje këtë ashi. E kam provu vetë, më burë, tjo se kam provu, unë e kam provu vetë. Nuk kemi të një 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 Por zotin, ke për ti mërzit njëzit për dojnë. Mëri, mëri. Gjo këtu. Nëse si jam i vogër, vla. Po si e të dalë, hapur, përhatë, s'ke 10 dit, kene 70 dit, po s'porri dhe 10 dit, përhatë, s'ko të majena. Po një se shkom, mos më amant, ke që më lajme duar, se lam nama, përse jena bura. O dhe, po i të lam nama, si të damë. Po e kam përvu vetë. Kam vedrën time, familjen time. Po dhe na kena familje, më bërë, po dorë më bërë dhe 10 dit, po të bjen qafën, se kuptoj, vla. Po dorë më bërë dhe 10 dit. Po vendose ti, theshe drejta ime më lini ratë. Po të kërkoj të njëjtën gjë. Po ne di, edhe di që kam bërë gabim. Jo, po 10 dit tani. Po të kërkoj të njëjtën gjë, të lutem respektoj vendimin tim. Po pra, punë kam provu. Të du fort, e di që më do fort. Edhe e di që kam bërë gabim që kam dalë. Po, unë po pika, unë po mendoj që bën gjën e dur. Është vendimi im personal, vla. Se valba 2 minuta, nuk tro 2 minuta. Po do burbajm, po do ku do më, po do burbajm nga pjesa. Po medala kollaj, po medala kollaj, po tash hapet dera. Skemi çama beti bimë. Për zot, valba, mendoj di. Për zotin madh, ju du fort gjithë. Mendoj di. Jo të gjithë tamam, mamë. Ne kemi sigare të cetë po kocë kut fare. Pecaj. Cetë po kocë fare. Ka për të nxjerr produksionin këtë gjithsesi për 5 minuta. Ka kapçi valizë. Cetë po kocë. Cetë po kocë. Po Alban. Lutam. Alvaro! Bo, ma e pshikat balizin o klor, t'lutim. Anda për qafove që vete. Bo, Alba. Për qafove jërë, më burë. Në shala të këthejnë aty, gaj. Në dhe hajde më në, se të bë kotë. Dali. Bo, Alba. Po zonë kemë të bërë, mu se abaj që e kënë. Ka ju, bërë. Këtoj. A bo, pak bërë. Që të kemi përna? Që punë këti me kush po të gjithë, më ke bërgjit i. Ajde, ja kalofshi mirë edhe fitoft, ju uroj fat në mënyrë barabar gjithë, vetëm ai mos fitoft. Ai s'ka më fituar mos e di edhe, mos e di.